Prej fillimit të muajit mars, Spitali Rejonal i Shkodrës ofron shërbimin e hemodinamikës. Mjeku kardiolog Angelet Lohja bën me dije se mesatarisht çdo ditë kryhen 4 koronografi, ndërsa tregon se pjesa më e madhe e pacientëve janë të referuar nga mjekët e familjes në qendra shëndetësore. Koronografia në spitalin ton funksionon normalisht, domethënë kryhen rreth 3 deri në 4 ekzaminime në ditë. Këto janë pacientë që shtrohen nga sistemi referimit nëpërmjet mjekut familjes që konsultohen nga ne si kardiolog dhe pacientët që shtrohen nëpërmjet shërbimit të urgjencës, rastet akute që ne shtrohen në spital. Përgjithsisht pacientët që shtrohen në reportin e kardiologjisë brenda 2-3 ditësh është ekzaminim që mund të kryhet. Ndërkohë, mjeku kardiolog Angelet Lohja fton pacientët që banojnë në bashkitë e tjera të qarkut për të kryer koronografinë në Spitalin e Shkodrës, duke qenë se shërbimi është me të gjitha standardet dhe më pak kosto se sa vizitat në Tiranë. Shërbimi i koronografisë momentalisht më shumë është duke ofruar qarkut Shkodrës, sepse faktikisht nuk kemi shumë prurje nga Puka, Lezhë apo Laçi. Gjë e cila duhet sensibilizuar në një farë mënyrë ose të njoftohen, më thonë edhe nëpërmjet kësaj interviste të vendi, një mjekët, kolegët tanë që shërbimi ofrohet edhe nuk kanë pse të shkojnë drejt Tiranës për këtë procedurë. Shërbimi hemodinamikës ofrohet pas një periudhe të gjatë shkëputje në Spitalin Rajonal të Shkodrës.